Tirana, kryeqyteti i Shqipërisë, është përfshirë nga festimet me rastin e 100 vjetorit të pavarësisë. Në hyrje të kryeqytetit sapo u përorua sheshi Shqiponja dhe një monument i madh me shqipen e flamurin në qendër. Parlamenti, qeveria dhe bashkia po organizojnë një seri veprimtarish shkencore dhe kulturore. Ndërkohë Muzeu Historik dhe Biblioteka Kombëtare po vizitohen nga mira njerëz për të parë armët e Skënderbeut dhe librin e parë në gjuhën shqipe. Tirana festoi po ashtu në sheshin e saj të flamurit ditën e pavarësisë. Korrespondenti ynë Ilirana Golli na njeh më gjerësisht me këto festime në Tiranë. Kryeqyteti i Shqipërisë festoi sot 100 vjetorin e ngritjes së flamurit të pavarësisë. Ceremonitë festive u mbajtën pranë bibliotekës së vjetër të Urrë Tabakëve, pikërisht në vendin ku një shekull më parë burrat e shquar të Tiranës ngritën flamurin para popullit entuziast, ndërkohë që Ismail Qemali rente të shpallte pavarësinë e Shqipërisë në Vlorë. Në festën e sotme morën pjesë pasardhësit e firmtarëve të aktit të pavarësisë. Të ndalemi së bashku për të kujtuar me mirënjohje, respekt dhe krenari kombëtare firmtarët e aktit të ngritjes flamurit në Tiranë, Refik Toptanin, Abdullah Gjinalin, Gjelal Toptanin, Suleiman Kadiun, Sheh Ahmet Pazarin, Isuf Aqif Bankën, Myderis Hysen Sherin, Muslim Beshirin, Selim Petrelen, e Papa Nikola Papojani. Mirënjohje për jetë për ta dhe familjet e tyre. Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Lulzim Basha, tha se sot Tirana nuk është vetëm qyteti i madh i shqiptarëve, por dhe qyteti që rrezaton shpresë dhe besim në të gjithë kombin shqiptar. Është kryeqyteti i një vendi qytetar të cilit gjithë secili prej nesh në këto sheshe dhe rrugë mund të ftojë lirisht dhe pa viza në Europën e Bashkuar. Është kryeqyteti i një kombi që sot feston i bashkuar, ndonëse 100 vjet më përpara i coptuar. Festoni bashkuar në Tiranë, Prishtinë, Shkup, Preshev, Ulqin e kudo ku ka shqiptar. I ardhur enkas nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për këtë ngjarje në ceremoni folje dhe Refik Toptani, nipi i personalitetit shqiptar me të njëjtin emër që lexoi deklaratën e pavarësisë 100 vjet më parë në qendër të Tiranës. I them faleminderit shumë Bashkisë Tiranës që sot më një nipi Toptanëve mjepet rasti mas 50 vjetve të roj venin tim për këte fest. Duke uru Zoti Bekov gjithë shqiptarët dhe gjithë tiranësit. Në vendin ku 100 vjet më parë u ngrit flamuri pavarësisë, sot bashkia vendosi një flamur prej guri kuqezi, një mozaik nga skulptori Gëzim Hidri. Autori mozaikut tha se mblodhi me kujdes shumë gur të kuq në lumen dhe malet e Shqipërisë, duke menduar se në to është gjaku dhe sakrificat e dëshmorëve për liri. Në qoftë se unë nisa të bëj atë vepër të qëndisur në mozaik me gur natyral, unë nisa me mendimin për të respektuar gjithashtu të parët tanë që kanë luftuar në çdo betejë, në çdo fushë të dyre, duke mbajtur edhe penën, edhe mendjen, edhe shpatën. Kryeqyteti shqiptar vazhdon për disa ditësh të kalojë një atmosferë të veçantë festive, po vizitohet nga mira njerëz nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia, Evropa dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Festohet në çdo rrugë shesh, ndërsa pika kryesore vazhdojnë të mbeten Muzeu Historik Kombëtar, ku mira udhëtar mbajnë radhë të gjata për të parë nga afër armët e heroit kombëtar Gjergj Kastriotit Skënderbej, si dhe Biblioteka Kombëtare, ku vizitohet libri i parë në gjuhën shqipe. Për Zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.